الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، ولو كره المشركون، ولو كره المنافقون. Falënderimi i takon Allahu Gjella Shanuhu. Ata e falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihem, udhim, bështetje dhe përkrahje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahu Gjella Shanuhu, dhe dëshmojmë se Muhammedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti, të cilën Allahu Gjella Shanuhu e dërgoj, që njerëzve të atregon rrugën e drejtë, rrugën e shpëtimit në këtë botë dhe rrugën e lumturisë për hershme në ahiret. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahu subhanahu wa taala. Këtë dëshmi vazhdimisht e përsërisim, ngasë sado që të jemi të vetëdijshëm për këtë të vërtetë, vazhdimisht duhet vetvetes t'ia përkujtojmë, sepse jeta pa Allahun subhanahu wa taala, siç ka thënë disa dietar, është fata morgan, ose diçka që nuk ekziston, ose diçka që do të zhduket në këtë botë, gjithashtu do të zhduket edhe në ahiret. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, jemi së bashku në emisionin ton Adhurimet e Zemrës, duke e vazhduar temën ton, e cila ka të bëjë me frikën si një prej adhurimeve të zemrës. El khaufu, ajo që në gjuhën arabe quhet el khauf. Ky adhurim, për të cilën shumë prej dietarëve kanë thënë se e largon gafletin nga zemra. Ky adhurim i cili e zgjon zemrën nga gjumi. Ky adhurim i cili i djeg vendet e dyshimit nga zemra. Dhe ky adhurim i cili e tregon pastërtinë e zemrave, si do të përmendim në fund të ligjëratës në disa fjalë të selefit. Ky adhurim është adhurim i zemrës, nga se askush nuk mund ta dinë se kush frigohet dhe kush nuk frigohet për Allahu subhanahu wa taala. Këtë të vërtetë e dinë Allahu xhaleshanuhu dhe ajo zemër e cila është e mbushur me frikë për Allahu subhanahu wa taala. Ky adhurim është një adhurim me të cilin njeriu së bashku me shpresën ecën drejt Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë vazhdimisht besimtari është mes dy të vërtetave, frika prej dënimit të Allahu subhanahu wa taala, gjithashtu dhe shpresa në mëshirën e Allahu xhaleshanuhu. Dhe asnjëherë njëra nuk ja kalon tjetrës, sepse besimtari i vërtet e din këtë, që frika është realitet, atë që Allahu xhaleshanuhu ka përgatitur si dënim për mosbesimtarët. Dhe ajetet e shumtë që flasin për dënimin në xhehenem, për zinxhiret, për prangat me cilat lidhen në xhehenemit, për zjarrin e xhehenemit, janë vetë një përkujtim se ne kemi prej çka frigohemi. Prandaj edhe arabët kur e kanë definuar fjalën al-khawfu, frika, çfarë kuptimi ka, kanë thënë se ajo është kur njeriu është i bindur apo është më afër bindjes se në të ardhmen do t'i ndodhë diçka e keqe apo diçka e urrejtur për shkak të veprës e tij. Çka është frika? Kur njeriu pret që në të ardhmen e afërt t'i ndodhë diçka e cila nuk është e pëlqyer për të, ose do ta humb diçka që është e dashur për të. Edhe pastaj si pasojë e kësaj frikës, zemra e tij shqetësohet. Zemra e tij e humb balancin, edhe mbushet me frikë nga se është diçka që e ndryshon realitetin e tij. Gjendja e tij prej gjendjes së mirë dhe të kënaqësisë shndrohet në diçka që mund të shndrohet në dënim apo në diçka që e largon diçka që atij i pëlqen. Qoftë e rahati, qoftë dikush i afër. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'an kur flet për provat thot: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf." Dhe ne do të të provojmë me diçka siç është friga. Gjasë friga është diçka që me të vërtetë e humb kënaqësinë e jetës, e humb kënaqësinë të jetuarit nëse është frikë që nuk, domethënë nuk është e lidhur me Allahun subhanahu wa taala, apo nuk është e lidhur, siç thonë disa dietar, me bindjen se atë që Allahu me të cilën Allahu na u ka kërcuar neve në Kur'an për dënimet të xhehenemit është e vërtetë. Ajo që Allahu xhehenau na u ka kërcuar, friga e vërtetë është kur njeriu bindet se ato ajete që flasin për kërcënimin e Allahu subhanahu wa taala në ahiret janë të vërteta. Kur njeriu bindet, atëherë shtohet tek ai friga për Allahu subhanahu wa taala. Dhe sa çdo që u paksohet kjo bindje, atëherë më pak është ky njeriu i friksuar, apo ma pak ka frikë ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibn Kudama rahmetullahi alaihi thot: "I alam anna al-khawfa ibaratun
an tëllum il kalb, dhije se friga është qka? Është shfaqje e dhimbjes që e ka zemra, u ahtirakihi edhe djegjes që e përjeton zemra, bi sebebi të wakuj me kruhin, sepse pret diçka që është urejtur, filmus të këbër, sepse pret diçka që është e urejtur, min, husul il makruh, e u fewat il mahbub, si që kanë thonë, për gjërave që janë të pëlqyera, do të humbin që i kemi, do t'i humbi ato gjërat të mirat, apo do t'na vjen diçka që është urejtur. Prandaj e shembullin e mbretit. Edhe një njeri i cili është në sundimin e atij mbretit, edhe pastaj e bën një krim ndaj atij mbretit, që është sundimtar i atij vendit. Edhe din se mbreti është afër për ta kap. Edhe din se kim mbret është i pamëshirshëm. Edhe din se kim mbret do ta dënon. Atë thotë si është gjendja e tij, thotë gjendja e tij është, domethënë frikë që shfaqet në trupin e tij. Por gjithashtu është edhe frikë, e cila e mbush edhe zemrën e tij me dhimbje, edhe me djegje. Pastaj, domethënë kjo është ai definicioni i frikës që e kanë treguar dietarët. Gjithashtu, kanë thënë se frika ndonjëherë ndodh nga madhërimi që njeriu e ndjen ndaj diçkaje. Kur dikush e madhron dikën, shpesh ndodh që të ndjen një lloj të frikës, domethënë zemra e tij shqetësohet. Nuk është frikë klasike nga dënimi, por për shkak të madhërisë të atij njeriu që e takon, apo ati person, apo dhe Allahu subhanallahu te që themi do të tregojmë më vonë, a njëri ndin frikë, që të mos e këthen, si që të thotë, mirësit e Allahu Gjereshanu, po mirësit e ati njëriut, me diçka që nuk është e mirë, apo me mohim, apo me diçka që është më katë. Për në e thotë, ka dhe kunu lë khaufu, bi sebebi adhametin o gjelale ati le. Dhe thënë, ka mundësit që frikë ati jetë për shkak se njëriut e ka kuptu madhrinë, edhe lartësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe e ka kuptu se si në mënirë të keqe, o si dhërë dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, duke i mohuar të mirët Allahu subhanahu wa ta'ala, duke bo vepra të këshia, pra ndaj thot, e ndinje frikë, se qëfar pasoj e ka e pas kjo? Allahu subhanahu wa ta'ala, për e gjenetit, vetësien, e ka premtu se o t'ish problem besim të atë, e ka e gjehenemin, i cili është ndëshkimi Allahu subhanahu wa ta'ala, i dhimshëm, i cili është i dhimshëm, asgjë në këtë dunja nuk mund të krahasohet. Asgjë nuk ka hije që të krahasohet me dënimin e dhëmshëm që Allahu e ka përgatitur për mosbesimtarët në ahiret. Prandaj do të thonë kjo është friga, ku njeriu për shkak të pritjes së diçka që nuk është e pëlqyer, që do të ndodh, çka ndodh zemra e tij, ndjen dhimbje, zemra e tij e humb ekuilibrin, balancën, gjithashtu edhe zemra e tij do të ndiqet nga kjo frikë që e ndjen. Allahu subhanahu wa ta'ala përveç fjalës el-khauf, për frikën në Kur'an e ka përmendur edhe fjalën el-khashye. Walladhina inna alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Me të vërtetë ata të cilët nga frika e Allahut xhashanhu shfaqin friksim. Dhe kanë thënë dietarë se kjo fjalë khashye është më e veçantë sesa fjala frik. Nga se fjala khashye e ka kuptimin se njeriu, do të thonë kjo frikë buron nga njohja Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thonë dietar, fa inal khashyat lil ulama billah. Do të thonë khashye i takon atyre njerëzve që e kanë njohur Allahu subhanahu wa taala, që e kanë kuptuar, do të thonë e kanë shtu diturinë e tyre atyre mbi Allahu subhanahu wa taala. Khawfun makrunun bi ma'rifati llah. Kjo është një frikë, të cilës si është bashkangjitur shka njohja e Allahu subhanahu wa taala. Ata që e cekëm në fillim të dersit, ajo njohje që nuk duhet asnjëherë ta hekim nga jeta jonë. Ajo se nuk ka zot tjetër për që Allahu xhëshan, dhe gjitha gjërat tjera që Allahu xhëshan e ka treguar për vetën, sikurse bën pjesë këtu edhe premtimit që e ka thënë për besimtarët se ti shpëlbim, gjithashtu edhe premtimi se do t'i dënon ata që e kanë merituar dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thot Ibn Uthejmini rahmetullahi alayhi el khashyatu khawfun. Khashya, fjala khashya e cila gjithashtu kuptimi fjalës frikë është ajo e cia ndërtohet, ajo frikë që cia ndërtohet mbi njohin e Allahu subhanu wa ta'ala, mbi diturin, mbi madhërin e Allahu subhanu wa ta'ala, dhe mbi diturin e madhëris së fuqis që e ka. Dhe më thonë, ajo është frikë e cila ndërtohet mishka, mbi diturin. Me të cia njeri dhe kam su se sa i madhërishëm është Allahu subhanu wa ta'ala, gjithashtu edhe sa i pa mangësi është sundimi e ti edhe fuqia e ti, qofti madhruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kër flet për khashjen, për frigen, nuk e përmend, për edhe vetën se është e khuafu kumbilla, për thot,
وإني أتقاكم لله وأشدكم منه خشية. Unë jam ai që është më i devotshëm. E përmend takva Allahin. Pastaj thot: "Wa ashaddukum minhu khashya", edhe ai që më tepër ka frikë për Allahun xhashan, cila frikë ajo e cila është bashkë me njohjen Allahu subhanahu wa taala, apo siç e tha Ibn Taymin, ajo frikë e cila ndërtohet mbi shkam, mbi diturinë për madhrinë e Allahun subhanahu wa taala, gjithashtu edhe ajo frikë e cila ndërtohet apo ngritet mbi njohjen e përkryerjes së sundimit që e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an kur flet për besimtar thot: "Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun." Ata të cilët nga me të vërtet ata të cilët nga frika për Allahu xhashan janë të trishtuar, të friksuar. Domethënë e përmend fjalën khashye. Kush janë këto njerëz? A njerëz të thjeshtë? Jo, jo njerëz të veçantë. Me shka janë të veçantë? Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Këta njerëz janë ata të cilët janë të bindur edhe kanë besim në argumentet edhe në ajetet e Allahu subhanahu wa taala. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Çka tregon? Tregon se këto njerëz janë të bindur në argument, do të thonë nuk janë njerëz të thjeshtë, që vetëm frigohen, që vetëm e kanë kuptuar se Allahu ka dënim të madh, por këto edhe njohin Allahu subhanahu wa taala sepse i besojnë argumentet e Allahu xhashanu. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, ata të cilët nuk i bën shirk Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është historia më e lartë, e vërteta, më e madhe që njeriu duhet ta kupton në dunjë apo që duhet ta dinë njeriu ndaj Zotit të vetë. Asnjëherë nuk guxon ti të bashkangjit asnjë në adhurim. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Pastaj thot: "Walladhina idha yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un." Ata të japin. Edhe kur japin atë që e japin, zemrat e tyre ndin frikë. Enahum ila rabbihim rajiun, sepse din se do të kthehen tek Allahu subhanahu wa taala. Pe Allahu xhashanu varet na i ka pranuar veprat apo nuk na i ka pranuar veprat. Pranimi nuk është ndonjë njerëzve. E jona është ta bëjmë sebepin, ndërsa kabullin e bën kush? Allahu xhashanu wa jalla jalalu. Prandaj Aliu radiallahu anhu thot, për vetveten, kur ta bësh një veprë të mirë, ndije sikurse i je njeriu që ka bërë shumë mëkate dhe Allahu subhanahu wa taala, prandaj mos beso se ta ka pranuar. Do të thonë vazhdimisht humbe shpresën tek ajo vepër që e ke bë, që të nxitesh që ta bësh një vepër tjetër. Prandaj kjo është edhe kuptimi i frikës. Sigurisht do ta mësojmë më vonë. Nuk është frika ajo që të largon nga Allahu xhashan, që ajo që të smun apo që të largon që nga jeta, që shkakton, domethënë shqetësim, por frika e cila të nxit. E të nxit së pari, thënë dietar, ta bësh halalin, e të largosh prej haramit, ose ta bësh atë që është nafile, të largosh prej asaj që është me kruh. Këto janë ato shkallët. Pastaj do të thonë: "Walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila." Zemrat i kanë të friksuara. Aisha radhiyallahu anha e ka pyetur pejgamberin sallallahu alajhi për këtë ajet. E ka thënë: "Me siguri këto njerëz që bëjnë zina, që pinë alkool, sepse frikohen tek prej Allahut subhanahu wa taala." Ka thënë: "Jo." Aisha: "Këto njerëz që agjerojnë, që falin namaz, që japin sadaka, edhe me gjithat frigohen, sepse din se do të kthehen tek Allahu subhanahu wa taala. Çdo vepër do të matet nga i drejti Allah subhanahu wa taala, i cili nuk i bën askujt padrejti, por gjithashtu edhe nuk e pranon atë që dikush nuk e ka bërë për Allah subhanahu wa taala. Atë që njeriu nuk e ka bërë për Allahun subhanahu wa taala, Allahu nuk e pranon, nga se është vepër në të cilën nuk është e pastër për hir të Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thotë: "Ulaika yusari'una fil khairat." Këto njerëz që kanë hashje, që thasë kanë frikë në fillim të ajetit, kush janë këta? Këta janë njerëzit që shpejtojnë për të bërë vepra të mira. Çka bëjnë? Shpejtojnë për të bërë vepra të mira. Hum laha sabiqun, edhe vazhdimisht janë në rendin e parë për këto vepra të mira. O sabiqun, sabiqun siç i përmend Allahu në Kur'an, do të thonë ato të parat, që janë pak prej të parat dhe pak prej të fundit. Grupi i dalluar, pakica të cilë Allahu subhanahu wa ta'ala e ka lavdruar si falendërues, gjithashtu edhe pakica për njerëzve që me të vërtet friga e tyre buron nga njohja Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu xhashanuhu fjalën khashye e përmend edhe në ajetet kur flet: "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id." Dhe u afru shumë pran muttaqina, pran të devotshmime xheneti, nuk u largu, domethënë afro xheneti pran muttaqina, pran atyre që janë të devotshëm. O kile hadha ma tu aduna.
Hadha ma tuaduna li kulli awabin hafidh. Kjo që të shihni sot këtë gjenet, është ajo të cilë Allahu subhanahu wa ta'ala u ka premtuar. Gjitha tyre që pendohen tek Allahu xhaleshanuhu, edhe që e ruajnë fjalën e dhënë, apo e mbrojnë fjalën e dhënë, besën e dhënë, e kanë për qëllim që e kanë ruajtur vetveten nga harami. Hafidh. Pastaj thot, kush janë këto njerëz që pendohen edhe që e mbajnë fjalën? Thot, men khashiyar rahman bil ghaibi wa jaa bi qalbi munib. Ai që frigohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala në fshehtësi. Vetëm kur vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Ku nuk e shef askush për Allahu xhaleshanu wa xhalalu. Kjo është ai që frigohet, friga e tij është e vërtetë nga se i ka kuptuar qartë emrat e Allahut As-Sami' Al-Basir, ai që shef dëgjon çdo gjë, që shef çdo gjë. El-Alim, që di çdo gjë. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma takhfi sudur. Edhin syrin mashtruos gjithashtu ato që fshihet në gjoksët e njerëzve. Men khashiya ar-Rahman bil-ghaib, edhe pse nuk e ka pa, frigohet Allahu xhaleshanu. Waja'a bi qalbin munib, edhe ajo friga nuk e ndal që ai të dorëzohet, edhe do thotë çka do të bëj Allahu me pemë. Jo, kthehet tek Allahu xhaleshanu me zemër të penduar. Si kthehet? Kthehet tek Allahu xhaleshanu me zemër të penduar. Këto janë ato që do ta fitojnë xhenetin që Allahu subhanahu wa taala do ta afron pran njerëzve, njerëzve të devotshëm. Prandaj vetë të dashur, kjo el khashye o shayo, siç e tha Ibn Uthaymin rahmetullahi alayhi, është ajo frikë që ndërtohet mbi diturinë mbi Allahun subhanahu wa taala. E sa më tepër që të jetë njeriu i ditur mbi Allahun subhanahu wa taala, aq më tepër do të frigohet për Allahun xhaleshanu, po jo frikë që e largon nga puna, por përkundrazi frikë e cila e afron pran Allahut subhanahu wa taala. Ibn Qudama rahmetullahi alayhi thot: "I'lam bi anna al-khawfa sawtun." Dije thot se friga është kamxhiku. Yesuku Allahu bihi ibadahu ila al-muwadhala. Me të cilin Allahu xhaleshanu e çon njerëzve, i çon njerëzit drejt vazhdimsi në dituri dhe në vepra. Në dituri dhe në vepra. Dituri, për çka dituri e ka për qëllim? E ka dituria e cila i bën dobi në këtë dunja dhe në botën tjetër, në ahiret. Do thonë gjithashtu edhe me këtë e drejton ka rruga e vazhdimësisë në vepra të mira. Sepse këto dy gjëra nuk ndahen asnjëherë. Hatta fal ilmu bil amali wa illa irtahal. Po dituria e kërkon punën. Nëse nuk e gjen, e thret. Nëse nuk e gjen, largohet. Kështu është dituria. Largohet për njerëzve. Prandaj thotë kjo friga është, domethënë friksim, si një kamxhik i cili frikson njerëzit që të kthehen në rrugën e drejtë, të kthehen në rrugën e veprave të mira, edhe në diturinë e dobishme. Pastaj thotë li'nalu biha madha? Çka fitojnë ato me frigën? Rutbet al-qurbi min Allahi azza wa jall. Yani gradën e afërsisë pran kujt? Pran Allahu subhanahu wa taala. Me këtë frikë njeriu e arrin gradën e afërsisë pran Allahu subhanahu wa taala. Përndaj, Allah Gjeshanu thot, kur fletë për shetan, inë ma dhaliku mu shetanu, ju khawifu e ulia, ky është me të vërtet shetani, i cili mundohet me ju friksu juve, me miqët e ti. Felat e khafuhum, wa khafuni in kuntu mu'minin, përndaj, ju mos keni frikë, për atyre, po keni frikë për Allah Gjeshanu, e në fund shka thot, in kuntu mu'minin, si kusht për imanin, shka, si thot edhe Ibn Hajeri, lazimu liman, diçka që është e pati tërsushme, për imanit është me pas frikë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Përndaj thot, el khaufu, pasaj vazhdan, do më thonë Ibn Qudama, dhe thot, el khaufu sirajju l'kulub. Thot, friga është drita e zemrës. Do më thonë, lampa që e ndryqon zemrën. Thot, ju besiru ma fihim në l'kajri, o shëri. Që jam mundëson një liu që mrenda zemrës me pa shka, kajrin kë e ka dhe shërin kë e ka. Sa bukur e ka thonë, është kam gjiku shka e qon një liu në rrugën e drejt, që mëson diturit e dobishme, me bo vepra të mira, pse me mësu edhe me punu, për me arrit gradën e afërsis pra në Allahu Gjeshanu. Pasta e të është një dhamë për cila mrenda zemës të ndryqon. E dhëtë, ki vendi është shërë heke, ki vendi është kaj lene. Do të mundëson që ta shohish ku e ki kajnë edhe ku e ki shërën. Pa në thotë, fë kullu me në kifte, kharep të minhu illa Allah. Edhe gjithbesimtari vërtet është ai, i cili për dalim për njerëzve që frigohan për ati, ikim për ati për të cilë frigohan, në rastin Allah Gjeshanu, gjdo herë kur njeriu
frigohet ma tepër afrohet pran Allahu subhanahu wa taala, sepse e din, sepse e din se kjo dituri, kjo frik vetëm se ja shton diturinë dhe veprën e mirë dhe ja shton afërsinë për Allahu xhaleshan, gjithashtu edhe ja mundson që ta shef se çka është cilësia e mirë që e ka dhe çka është cilësia e keqe që e ka. Prandaj thot në vazhdimsi, ma faraka al-khawfu qalban illa kharabahu. Çdo herë kur prej zemrës del frika, ajo zemër prishet. Sikur shtëpia kur vjetërsohet, apo një shtëpi e pabanuar, kharib, bejtin kharib, nëse nuk jeton askush, sa me ka në re e ka një hije të rëndë. Ashtu edhe zemra është, nëse në prej asoj largohet, do më thonë, friga, edhe pse duket se e gjallë, jeton njeriu, por jeta e tij është, do më thonë, pa shije, pa kënaqësi. Thot, fejda se kene l'khaufu l'kulub, ahra ka me wadija shëhëvat. Zorë kur në zemër vendoset friga, i djeg vendet e dyshimit. Shka? Ju harikuha, i djeg vendet e dyshimit. Wa tara dhe dunja anha. Edhe e largon dunjan prej zemës. E largon dunjan prej zemës. Pasaj thot, pe kem atla kal khaufu, min su gjena i ledhëti e dunja. Sa herë thot, kemi ndigju për njerës të cilët me frikë për Allah Gjeshanu, e kanë liru vetë vetën nga knatësia e kësaj dunjas. Nga më thot, nga lidhshmëria me knatësit e kësaj dunjas. O si kur i burgosër, vrapon, sëndel për ati, ka fazit duke vrapu pas knatësive të kësaj dunja. Vë esara shëhua, edhe sahel me frikë njeriu e ka liru vetë vetën nga robëria e pasioneve, e epsheve. Vë kem e i ka dhe min nga filin, sa shumë njerëz i ka zgju kjo frikë nga gafleti i tyre. Nga gafleti i tyre. A gafleti ma i madhës cili është që atë që këma e më frindesit, ku njeri është nga flet dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga fletu anilla, kur e haron, pse jeton, si duhet me jetu dhe cilë është qëllimi i ti në këtë jetë. Pandaj thot, e o l'khaufu lej se më kësula në lidhati. Kjo frikë nuk është qëllim në veti, vetëm u frigua edhe. Jo, për kundra zi, bel hua wasilet unë li islahin nefs. Por për kundra zi, thot, kjo frikë është mënyra, apo mjeti me të cilë njeri ju e përmison vetë vetën. E meremeton vetë vetën, e largon atë të keqen, edhe e forcon atë të mirën. Në vete e forcon atë që e ki të mirën, dhe sa e largon atë që e ke të keqen. Pandaj Ibn Rajebi thot, Wallahu khalak al khalq, Allahu e ka kryuar kryesat, li ja arifuhu, që dhimi është ka që ta njohin Allahu Gjereshanuhu, wa ja abuduhu, që ta adhurin Allahu Gjereshanuhu, wa ja këshohu, edhe që ta frigohen Allahu për Allahu Gjereshanuhu. Pas të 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 nësabe, el edillete, edhe në Kur'an, edhe jashtë të Kur'anit, në ka të regu argumentet e qarta që ne ta dim se sa i madhështor, sa i madhërishëm është Allahu Gjereshanuhu, edhe që ta frigohemi me një frikë e cila e rrit respektin tonë dhe Allahu Gjereshanuhu. Frika e cila shka e rrit respektin tonë dhe Allahu Subhanahu wa Taala. Do më thënë qëllimi është që ta njohim Allahu Gjereshanuhu, që ta adhurojmë, që ta frigohemi prej ti, edhe rreth neve, edhe në Kur'an, ajete që flasin për xhehenemin, për dënimin që Allahu ka dhënë popullit të mëhershëm, që kanë vdekë si jo besimtarë, që pas dënimit, do të jepim të që të shojnë azabin e vogën këtë dunja, para se të shojnë azabin e madhë në ahiret. Këtë të jënë shenjë, argumente, shka që ne të frigohemi për Allahu Gjeshan një frikë, cila pastaj do të buron nga zemre jonë me respekt dhe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pra ndaj të më thonë edhe të tërmete që ndodhen. Këtë të më të shenjë të madhërisë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që Allahu në frikëson do njerë. Do njerë toka dridhet, pak dridhet, por do në shkakton frikë të ne. Para me ndoje me kanë do një stuhin, do një furtun e madhe që do t'i kishtë të zhduk këtë shtëpi, edhe as kush kishtë mbek, kishtë mbek në gjallë. A që ndodhin këto? Ne në duken se janë lërë, po në i shofin. To shka do të me në frikësu prej fuqisë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pra në si spetë të për Abasi, radiallahu anhu, friga është ku njeri u binde se atë kërcnim që Allah e ka dhënë Kur'an, da njerëzve është e vërtet. Kur format friga të njeriu, kur të binde zemra se aj kërcnim, me të cinë Allah i ka kërcnu, jo falenderuasit, dhe mos besimtara, dhe mohuasit, është i vërtet, edhe nuk do, nuk largohet nga zemra kjo e vërtet. Për dhe thot, do më thonë, friga është ajo që ne vena mundëson që ta respektojmë Allahun Gjeshanu, ta madhrojmë Allahun Gjeshanu, për shkak të argumenteve që i kemi për atë neve dhe në Kur'an, edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ku thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Law annakum ta'lamuna ma a'lam, la dhahiktum kalina wala bakaytum kathira."
Po ta kishit ditur atë që unë e di, ma pa kishit qeshur, e ma shumë kishit qajtur. Ose shembullin e flutës që e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë e jam ai i cili mundohem ju largu juve nga zjarri i xhehenemit, ndërsa ju do të thonë vazhdojnë të afrohen zjarrin e xhehenemit. Do të thonë sikur sa ajo fluta që shkon mas dritës, mendon se është dritë, ajo dritë e djeg. Do kjo është realiteti, shumica shkojnë drejt humnerës, shumica shkojnë drejt dënimit. Ose hadithi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është vron havaja. Ka kërku falje për Allah dhe është trishtu. Edhe ka thonë, a ishe njerëzit të vendin tonë në mëzun, kërë ka ndodhë, se e kam pritë shion. Shka thotë, Allahu Gjeshanu maherat ti ka dënu, disa popoj me shi. Edhe kërë e kam pa, ka thonë, ha dhe are, do më më tiruna, kjo është një re plot me shi që dhe të na freskojnë. Shka ndodhë, i shkatroj Allahu Subhanahu ta me atë shi që e dërgoj. Pra ndaj besimtari o shaj, i cili i shef të argumente për edhe vete, edhe asë njëherë nuk e largon këtë nga vetë vetja, për është i vedishëm se kjo e vërtet është ashtu dhe duhet të kemi frikë për Allahu Subhanahu wa ta'ala. Për ndaj thot, Ibn Hajiri Rahmetullahi Aleyhi thot, el khaufu min meqamati l'alije. Dhe më thonë, friga për Allahu Subhanahu wa ta'ala, kjo e adhurimi zemrës, është prej gradave të larta, wa min lewazi min iman, dhe nga gjithë për të pati të rësushme për imanin. Nuk mundi njeri me konë besimtar, dhe nëse nuk frikohet për Allahu Subhanahu wa ta'ala. Bile kërë jamë su ma vonë, kërë vetin, qëtiri është hukmi, qëfar dispozit ka friga për Allahu Gjeshanu, a është sunet, a është vajgjib, të ndjetarë se është vajgjib, të shumë a jetë e ku Allahu Gjeshanu, na urdhron që të frigojnë për Allahu Subhanahu wa ta'ala. Thot, vë kullëma kënë el abdu, e krebi le rabbihi kënë lehu e sheddu khashjetën. Dhe sa ma afer që të jetë robi për në Allahu, ma shumë frigojnë. Ma shumë frigojnë. Thot, vë kadu asaf, je khafun e rabbehum, min faukihim, frigohen nga Allahu i cilë është mbi tyre. Kush me letët? Shkanë pëse të frigohen, ato nuk do dërnohen zjarën gjenë, prapë se prapë e madhrajnë Allahun me këtë adhurim të frigës. Ose, thot për pejgamber të Allahu Gjeshanu, walladhine ju belligune risalati rabbihim, risalati Allahi, wala jekhshone ahaden illa Allah. Ata të cilët njerës vë kumtojnë, porosit e Allahu, dhe më thonë, libret e Allahu Gjeshanu, dhe nuk frigohen për askën tjetër përveç prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, besimtari është ai i cili vazhdimisht e ushqen këtë adhurim në zemrën e tij, së bashku me shpresën. Nuk e lejon që friga më të tepru, e as shpresa, inshallah në dersin tjetër do të flasim edhe për shpresën, por tani për tani flasim për frigën, e cila e zgjon këtë zemrën nga gafleti, e largon domethënë gjumin nga zemra, e cila e shëron zemrën e smur, gjithashtu edhe e bën atë që ti lexon qartë argumentet e Allahu subhanahu wa ta'ala, që i shef për edhe vete, e që flasin se me të vërtet kësnime të Allahu Gjeshanu janë realitet. Nuk është diçka e shpiku, nuk është diçka që nuk ekziston për kundrazi, janë realitet i vërtet. Cili është sasia që është farz, që ta ketë njeriu prej frigës? Thonë, thot i bëntejmija, el kadrul wajibu min el khashjeti, kullu ma hamel ala fi'li el faraidi, wala terkil maasi. Thonë, hisja, që është farz për çdo zemër që të frikohet për Allahu Gjeshanu, është ajo hise, e cila e qonë zemrën, që të bën veprat të mira, dhe të largohet për mëkatat. Nëse s'kemi mundësi të frikohemi atë për Allahu Gjeshanu, atëherë së paku të frikohemi për Allahu Gjeshanu me një frikë, e cila na nxit që të bëjmë, që të sosim obligimet, farzët që i kemi, dhe të largohemi prej mëkatave që i ka ndaluar Allahu Subhanu Teala. Për i dasdatë, thotë, nëse shtohet friga, edhe nxit njeriu që të bën ma të e për nafile, edhe të largohet prej me kruhave të holësishme, që nuk i njef shdo kush. I bën nafilet ma të imta, edhe largohet prej me kruhave më të imta, shka nuk i njef shdo kush, atër e tha kjo është frikë e lavdruar, nga se ki njeri nuk është frikë edhe tani është largu nga dunja, jo, për kundrazi, është frikë e cila e qonë të bën me për të me. Por sot nëse bëhet fjalë për një frigë e cila, do më thonë, e qonë njeriu në smundje, e qonë njeriu në pasivitet, për veprat të mira, e qonë njeriu në vdekje, që dikush e nga friga mund të shkaktojë vetes shkatrim të trupit. Si kur se thotë subhanallah për Sufjan e Theurion, se një ditë gjithë natën ka mbet me ibrikun në dorë, duke e mendu kiametin, edhe është frigu.
edhe mëngjes i ka ratë fikt. Edhe kur ja kanë marë urinën, kur e ka pa urinën, shurën e tja i mjeku, ka thonë, kjo është njëri i cili e ka shkatru mëlqin e vetë, nga friga për Allahu Subhanahu wa ta'ala. E ka shkatru mëlqin e vetë, nga friga për Allahu Subhanahu wa ta'ala. Për dhe atëre, nuk është kjo friga e lavdruar, por friga e lavdruar është ajo që të nxit me bove për të mira, nga se shkon ti tek më i drejti, tek ai i cili nuk i bën zullum askujt, por përkundrazi i shpërblen besimtarët, edhe është i drejtë zë ndaj çdo kujt. Kur është e dobishme frika për Allahu subhanahu wa taala? Frika për Allahu xhashan është e dobishme kur e çon njeriu që të largohet prej mëkateve. Thot fein el khaufa yanba'u an ma'rifati kubhi el jana'ati wa tasdiqi bil wa'id. Frika e vërtet dhe e dobishme është ajo e cila buron nga njohja, do të thonë e ki kuptu se atë që e ki bo është e keqe, është e fliqur, është e nevërishme, është e ndytë. Gjithashtu edhe e ki kuptu se kërcënimi që Allahu ta ka dhënë në Kur'an, me ajetet e kërcënimit edhe në hadithet e pejgamberit sa sam, është e vërtet. Do të thonë e bin se është e vërtet, atëherë është i dobishëm. Edhe kjo çon që ti të largosh vetëve të këqija. Si thamë, kur e kam pyetur atë cilë është hukmi i frigës, pe Allahu subhanahu teala ka thënë wajib. Edhe i kanë cek disa argumente, sikur sa është ai argument që e cekë më herët, fela të khafuhum wa khafuni. Dhe më thënë, mos u frigoni prej miqve të shejtanit, pa frigoni prej Allahu subhanahu wa ta'ala, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtarë. Jo vetëm që ka ardhur në formë të urdhrit, por gjithashtu ka thonë nëse jeni ata që vetvetes i thonë se jeni besimtar, ose ajeti kur i thotë Allahu benu Israilve, ja bani Israilet ku unë jam atje leti janë amtu alejkum, wa ufu bi ahdi, ufi bi ahdikum, wa iyyaya farhabun. O benu Israil, o fëmijët e Jakubit alayhis salam, do të kujtojeni të mirën që u kam bërë unë juve, të mirat. Do të dhe zbatojeni premtimin që e keni dhënë, që unë ta zbatoj premtimin që e kam dhënë. Allahu ka premtuar se do t'i mbron, do t'i bën popull i dalluar nëse ato i përmbahen fesë Allahu xhashanu. Wa iyyaya farhabun, edhe vetëm prej mua keni frikë. Vetëm prej mua keni frikë ose ajeti ku Allahu xhashanu thotë wa fala takhshaw nase wa khshawni. Edhe mos keni frikë për Allahu xhashanu, për njerëzve, por keni frikë vetëm për mua. Do të thotë këtë tregojnë se kjo është obligim. Cila sasi është obligim? Ajo që e përmendëm, ajo që ne çon që të bëjmë vepra, të dikrim obligimet e Allahut xhashan dhe të largohemi prej gjërave që ne i kanë dalu Allahu subhanahu wa taala. Dhe në fund do ta zbukurojmë shaka këtë mëxhlis me disa fjalë të selefit lidhur me frikën, sepse kjo dersa ka dhe pjesën e dytë inshallah që do ta bëjmë javën tjetër, por këtu janë vetëm disa, domethënë fjalë që inshallah do të na zbusin zemrat dhe do ta zbukurojnë këtë mëxhlis. Aliu radiallahu anhu thotë: خوف من الله كيف يقول الله جل شأنه خوفا ترى انك لو اتيته بحسنات اهل الارض لم يتقبلها منه وكيف يقول الله جل شأنه اشتو سيكون ينيريو اي cili ma shum ka vepra te mira ndonja por ti me shkute Allah جل شأنه edhe Allah s'ka me ta prano para mendoj vetem se ti mo kret mira te ndonjas vepra te mira ndonjas domethon edhe Allah s'ti pranon por ndonje sebe qe ndonje e ki bo. Ashtu duhet vazhdimisht të frigosh për Allahun subhanahu wa taala. Se mund të ndodhë kjo. Vepra nëse nuk ta bën kabull Allahu xhashan, ai nuk ekziston. Ajo është zero. Edhe pse ne jemi në lodh. Edhe pse dikush atun jam lodh ku punu. Por Allahu subhanahu wa taala atë vepër nuk e pranon nëse domethënë janë i kilan anësh shtyllat apo kushtet që një vepër të pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu thotë: El khafin Allahe, ato që frikon për Allahu subhanahu wa ta'ala, humu lëdhine sadakullahe fi me khafeti wa idhihi. Dhe më thonë, ato që frikon për Allahu subhanahu wa ta'ala, ato që të cilët kanë qenë të sinqertë, në frigën që e kanë pasë për kësnimi të Allahu subhanahu wa ta'ala. Të vetëmi që janë të sinqertë, se frigohën nga kësnimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjehenne me jeslaunaha, gjehenemi, përse në fletë Allahu subhanahu wa ta'ala, është kërsnim, për në mëzë besim tarë. Dënimin gjehenem, dhëdhimbet, këtë që i ka i përmendë janë do më thonë kërsnimi Allahu subhanahu teala. Fe kulubuhum bil khawfi qariha. Dhe për shkak të asaj frike sot zemrat e tyre janë të pësit të plagosura. Wa ayunuhum ala anfusihim bakia. Dhe sytë e tyre vazhdimisht qajnë, e qajnë vetveten, e qajnë vetveten hallin e vetvetes. Yaquluna kayfa nafrahu. Si edhe thonë, këto njerëz si të gëzohemi.
والموت وراءنا والكبور أمامنا. Vdekja mas neve të afru, dita ditës. Kubur, vari në kemi para vetës. Wal kiametu me mojiduna, dita kërë dhe një paralogi shumë është kiameti. Më thënë, po afruat termini. Kiameti është termini in. Wala gjehenneme siratuna, dhe mbi gjehenneme është ura e sirati që dhe kalemi. Wa bejne jede i rabbina me ukifun, edhe paralogi kine mundale dhe, si të të dhe dhe kifuhum, innehum, me suurën, dhe të dhe ndaloni, ndaloni ato se, Allahu ka për t'i pyrit për njerës. Dhe pra ndaj, dhe më thënë këta njerës, dhe më thënë, vazhdimisht kanë pasë frikë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Omer ibn Abdulazizi, radiallahu anhu, wa rahimahu, thot, men khafë Allah, e khafë Allah, minhu kulle shejkur, frigoj për Allahu gjeshanu, e bon që njerësit të frigojnë për ti. Nuk e ka për qëllim frigën, dhe më thënë, sikur që e kemi frigën për gjerar e tjera, po frigë e respektit, frigë e hejbës që e ka njeriu që frigojnë për Allahu gjeshanu. ومن لم يخاف الله خاف من كل شيء اي شنو في غوت الله جل شانه اي في غوت اجدج اي في غوت اجد جه شكا دو تشا اش تيتر اي في غوت جيتاشتو ثوت ني جيتار تيتر من خاف الله دله الخوف على كل خير كل في غوت الله سبحانه وتعالى كيو فريك دوتا دريتون كا جدو خير كا جدو وبر خير لسا فودالي بن يادي رضي الله عنه رحمه الله رحمه الله ثوت من خاف الله دله الخوف على كل خير دونك كيف فعل فضل ابن اياد كل في قوله الله الله دوت دايتون ابروتيا فريغا دوت يتريغون اودن كا خير بس حاتم الاسام توت لكل شيء زينه وزينه الاباده هي الخوف جدا سنه كاس بوكولينه وات ستولينه وات جدا كوشه كان نسان مزينه ستوليزه دوت دوت بس ستوليسيا ابوستوليا اي ادوريميت اي عبادتوش فريغا اشين يا فريغا سكاش Shka është shenja se dikush frigohet për Allahu Gjeshanuhu? Kisarul amal, shprejës e shkurt. Nuk ka shprejës të gjatë. E temen në alallahi lemani, që shpesoj, e ka vakt. Si kurse përmedhë një prej e thereve të selefi, dhe më thonë, në nasu ke thirun, se jenë gjiri la. Njëzit janë shumë, dhe insha Allah ka në shpetu. Dhe sa besimtari është e cilë vazhdimisht, ja përkutojnë e vete se, nuk i e, do shte je vetëmi, shka do të ishë në gjehenem. Do shte je vetëmi, vazhdimisht jeton me këtë Afrikë. Në dhe shenje e frigës për Allahot është kisarul emes. Dhunun, njëri për njëzët dhe vëshmë ka thonë, në nasu alat të riki, ma le mjezel anhum, el khof. Njëzit dhe tjerë në rrugën të detë, dheri sa të mos të argohet friga për i tyre. Dheri sa të mos të argohet friga për i tyre. Për i dhe zale anhum el khof, dallu të riki. Atëre ku largohet nga zemë e tyre friga për Allahot gjëshanë, atëre dhe të humbin rrugën, atëre dhe shkojnë në dalalat. Edhe, gjithashtu ka thonë, njerëzit që ma shumë frigohen për Allahu Gjeshanuhu, janë ata që ma pak bëjnë gabime. E kalluhum dhunuben, e khafuhum, e khuafuhum li Rabbi Gjellë të kudretuhu. Ata që ma pak bëjnë gabime, ma shumë frigohen për Allahu Gjeshanuhu. Liennehum esfia ul kulub, se të zemë e tyre janë të pasërta. Edhe të regumë se si e pasëran friga, zemën duke i djek dyshime, duke i largu gafletin, duke i largu veprat e këqia, e duke i të regu vendet e kharit që i kemi në zemën tonë. Me këtë e përfundojmë këtë këshillë të shkurtë, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të ripastron zemrat tona, që të mbush me frikë prej tij, që të na bën për atyre që kujdesen për zemrat tona, për zemrat e tyre, që vazhdimisht i ngjallin ato me Kur'an, me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, edhe mbetet pjesa e tjetër e kujdesit, ku të tregojmë disa prej dobive të frikës në dunjë edhe në ahiret, apo disa prej shkallëve të frikës që i kanë besimtarët. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.